Në Kosovë, përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile u bën thirrje autoriteteve që të punojnë në parandalimin e shtrirjes së ideologjive ekstremiste. Sipas tyre, grupe të ndryshme po i shfrytëzojnë rrjetet sociale për të nxitur urrejtjen e institucioneve dhe shoqërisë në përgjithësi në Kosovë. Që nga viti 2014, autoritetet kanë bërë përpjekje të ndalojnë shkuarjen e qytetarëve në luftra në Siri dhe në Irak, ndërkohë ata paralajmërojnë një strategji të re për të përballur me rreziqet brenda vendit. Nga Prishtina njofton korespondentin Leonat Sheo. Përfaqësues të organizatave jo qeveritare në Kosovë thanë se problemi me ekstremizmin e dhunshëm është duke ndryshuar dhe sfidat sipas tyre po rriten brenda për brenda vendit. Këto komente u bën gjatë një debati të organizuar nga Qendra e Kosovës për studime të sigurisë mbi bashkëpunimin ndërmjet akterëve shtetëror dhe jo shtetëror në parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm në komunën e Prishtinës. Florian Qehaja nga kjo qendër thot se çështja e shkuarjes së qytetarëve në zonat e konfliktit nuk është më problematike siç ka qenë më parë, dhe kjo sipas tij është vetëm një pjesë e vogël e të gjitha sfidave me të cilat po përballet Kosova me ekstremizmin. Ne mendojmë që problemi është me ata të cilët potencialisht kanë tentuar të shkojnë dhe tash nuk mund të shkojnë për shkak ndryshim të rrethonave atje, edhe që veprojnë në territorin tonë. Do të thotë numri i tyre është jo i vogël. Ne nuk mund t'i përmendim këtu me numra saktësisht sepse ka njerë kjo dhe po keq përdoret. Ai thotë se ulumtimet tregojnë se një grup i tyre janë duke përdorur rrjetet sociale për të përhapur edhe urrejtjen ndaj rendit kushtetues të vendit. Ku kemi identifikuar rrjetet sociale të mbyllura, ku ka bashkëbisedim mes individëve caktuar që ne i quajmë rekrutues dhe përkrahasve të tyre, ku narracioni që ata përdorin është mjaft ekstrem, ku ka thirrje edhe për linqime, ka dhe të të thirrje për punë edhe luftim të rendit ton kushtetus e shoqërorë. Kështu që ne mendojmë që numri është mjaft i madhë dhe nuk do të parë nga konteksti ngushtë që shkurën seri, i cili ishte një problem më i theksum në para dy viteve më herët, mirë po në kontekstin e gjërë të shtrirjes e një ideologjie e cila është kundër traditave tona qoftë fetare, qoftë edhe kundër punës tonë në funksion të shtëndërtimit dhe ndërtimit të shoqërisë. Për një dukuri të tillë, shqetësimin e ngritja dhe fitim flugaj nga Bashkësia Islame e Kosovës, i cili tha se ka arritje të numrit të personave që po nxisin kundër shtetit të Kosovës. Një gjë shumë e tmerrshme e cila po ndodh, gjë që e gjejmë edhe në Kosovë, do thotë kemi vetë policia i ka identifikuar persona të tillë që e urrejnë institucionin. Qoftë ai shtetëror, qoftë qendror lokal, po qoftë edhe ai fetar, do thotë institucionin ka një urrejtje të jashtëzakonshme dhe bën thirrje për një gjë të tillë. Dhe në emër të drejtësisë absolute. Që nga viti 2014, autoritetet në Kosovë kanë bërë përpjekje që nëpërmjet arrestimeve dhe ligjeve të ndalojnë shkuarjen e qytetarëve të saj në luftrat në Siri dhe Irak për të luftuar për krah organizatave terroriste. Janë hetuar mbi 200 persona të përfshirë në veprat që lidhen me terrorizmin. Rreth 130 persona janë arrestuar dhe janë dënuar mbi 40 syrësh. Por sfida e radhës sipas ekspertëve të sigurisë mbetet trajtimi të këtyreve nga luftrat në lindjen e mesme dhe parandalimi i radikalizmit në vend. Autoritetet thonë se janë duke punuar në hartimin e strategjisë së re kundër terrorizmit me të cilën synohet parandalimi dhe luftimi i kësaj dukurie. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shiu, Prishtinë.